Hajde shqyret, o Zot, o Zot i madh, pasha Zotin, veç nuk ka shtet, se unë për veti ty mi televizor të kisha majtën, seriozisht po. Jo tash janë të hollë s'më kish zonë. Jo, valla që tash jo, olo që aty, ka dalë, ku, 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 ku. Valla je zoj, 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 unë s'di fare emocione kam kur të shoh ty, diçka Faleminderit, shoh. e ditë shumë faleminderit. Qysh je, a je mirë? Mirë, bre, mirë. Qysh janë kështu krejt në shpe? Mirë? Shyqyr mirë janë krejt. Mirë krejt? Mirë, mirë. Ajo, ajo, vallaj, ajo, ajo njomza boll, a bidene zoja, di qysh shkon, qysh me thonë njeri, shkon besharat del njeri, a biden. Po thua? Po, vallaj, po, vallaj, e din edhe te vis më pranon, nejse. Pa e mu nonën e vetë ndryshe e këqyrë në Normal, ashtë i gjasht mirë. Mirë, është Krejt mira, vallaj, ki krejt zoja, ti ki krejt, ti ki të qysh të mira jeni nejse te, po dije te ma e mira jeve që për lule vëllaj s'di çka me thonë që ata vden, për ato e din ti ma mirë se burrë e ki. Mirë edhe lule mirë. Mirë, mirë është edhe aj. Par zote veç një pytje e kam. A i ki martu krejt gjend e shpis, kështu komplet? Jo, valla, si po martu krejt. Për një me si ki martu, Alo, a? ka me martu, po. Pse? Ajde, ajde si na kanë lodh, jo a kanë e thire, jo qka veshe, jo del në televizor, jo del atë, jo del këto, qka u bo për det mu qu me këqyr, qa ka bo qyreti, qka, a biden. Po qa me bo je ditën e, s'po di qa me Vallaj, bo. s'ki qka bon mu, po Krejt më njerëzit po dhimën. martohen, po s'po di. Po më dhimën, vallaj, se a din thësha bile, ja 6-7 portale ishin mshel, ti kishe martu krejt, se mish me ty jënë marë. Jo, no, është në të mirën edhe naj ditë. Po, valla, kanë qef më marë, apo na kna bre pak parë Po, zote. moj, qysh jo po unë me knu ku marrë. Po, valla, hajde pak për në atmosferë, Po, po, qona të kësaj. faleminderit shumë. Hajde. Qka dalë, ka dalë. Hajde shëret, dashta me qitë parfum, po ku mu kujtu që i ki marrë, ti sonta thash i speqes parfum, se na mu shkëtuar merë. Për një me a? E kam një këshill Oh, shëret. Faleminderit, urdhna. A ka mundësi mi shty pak ma vonë me knuti? Bilje për ja 20 minuta. A di pse? Po, ani mërë s'ka problem, po Po vlla, shtym për ja 20 minuta se kjo sa ma shumë që rrinë edhe ma re bëhet. A ndash këto fill. Shëret e Beluli, urdhno zoj. Besim, gjithmonë ke nguc, edhe kështu që s'më duket interesant nëse s'ma thu një fjalë. Shëret kom e du Po thua. e nguci. Ani. Tash Faleminderit. shpizgasim. Qa do me na Faleminderit shumë. mësonte, ka do me shetit? Dhe të shetis në përtroje tona, Ah, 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 ah. të nis pej fitnetes, me kongë të vjetra kësaj here, i kom lanë kongët e mia, se ato është gjëna mos mi knu. Kështu që kom zgjedh disa kongë që më kanë pëlqy, po besoj që edhe publikut kanë me pëlqy. Me siguri që pju kallzoj veshve që për vjen shëreti, ju kallzoj, Ato. pa hajt. Shëreti Beluli. Faleminderit.